teksa viti i ri shkollor pritet të nisë pas pak ditësh. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Lezhë ka nisur kontrollet në të gjitha bizneset të cilat tregtojnë produktet e tyre në afërsi të institucioneve shkollore. Picerit, byrektoret apo fast foodet mbeten në fokus të këtij autoriteti, i cili kujdeset për higjienën dhe përdorimin e produkteve konform kushteve dhe standardeve të duhura. Drejtori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Lezhë, Besmir Froku, tregon se inspektimet për sigurinë ushqimore në të gjitha bizneset janë të vazhdueshme, ndërsa thekson faktin se aktualisht në bazat e të kontrolleve të bëra, situata është brenda parametrave të duhur. Ne jemi gjithmonë prag fillimit diçka, sa po përmbyllim një sezon turistik me vërtet shumë impenjativ, por për fat mirë ishte rezultativ sepse nuk kishim ndonjë problematik që është për të evidentuar. Aktualisht jemi në muajin shtator, që korespondon me hapjen e shkollave, dhe ne kemi si fokus punës qoftë me urdhat veçantë nga drejtori i përgjithshëm, qoftë me plan kontrolli zyrtar nga ministria. Ku varemi që të shtojmë monitorimet dhe kontrollet në subjektet që ushtrojnë veprimtarinë në ushqimet që furnizojnë nxënësit e shkollave, konkretisht byrektore, piceri, fast foode, pasiqeri, të janë pak a shumë ato që ne e kemi shtuar vëmendjen gjatë kësaj periudhe. Sipas tij, kohët e fundit ka një ndërgjegjësim të bizneseve për të krijuar kushtet e duhura higjieno-sanitare, ndërsa thekson faktin se vigjilenca e AKU-s në Lezhë do të jetë në nivelet maksimale edhe në vijim. Bizneset e vendosura pranë ambienteve shkollore janë të jetë frekuentuara nga fëmijët e moshave të ndryshme, ndaj siguria ushqimore mbetet një ndër kriteret bazë.